Fushata e radhës është hidhe duhanin apo lënë duhanin për hir të Allahut xhelal. Është një ves I përhapur një kohë të gjatë në mesin e gjithë botës mbar. Po sidomos te populli jon shqiptar. Sidomos te pjesa e varfun për shkak të streseve, problemeve, shqetësimeve, presioneve që kanë dhe e ngjisin duhanin, sikurse thot populli, ose fillojnë të konsumojnë duhanin duke menduar se ajo I jep një farë lloji qetësie apo prehje apo një farë lloji angazhimi që I defokuson për problemeve reale me të cilat ata ballafaqohen. Shikuar fetarisht, çdo gjë që I bën dëm njerëzit është I ndaluar. Dhe çdo gjë që ja hedh pasurinë dhe harxhon kot është e ndaluar. Dhe çdo gjë që nuk ka dobi për saj, besimtari duhet të largohet për saj. Allahu dhu gjelar në Kur'an, si regull e përmen qartë, wa halallahu tajibat, wa harrem alaikum l'khabajt, Allahu wa bërit të lejuar gjerat e kanshme të mira halalet, dhe wa ndëleju gjerat e fliqura. Dhe pa dyshim se duhani është I fliqur edhe në kuptimin e shëndetit, edhe në kuptimin e erës. Dhe njeriu që konsuman duhan, që pin duhan, Era e ti I vjen e keqe, madje ata që spin duhan dhe rinë më një ambient ku pije duhani, kur shkojnë në shtëpi, e gjithë shtëpia mushet me erë të duhanit për shkak të edhe së keqe që I vjen. Gjithashtu Allahu dhul gjelal në Kur'an thot, wala tilqu bi aydikum ila tahluka, mos e hidhni veten tuaj me duart e juaja në shkatrim. Kjo tamam I vjen konkretisht, domethënë ti e merr cigaren me kall dhe me të e dëmton veten tënde e hedh në shkatrim shëndetin tënd. Dhe statistikat e organizatës botënore të shëndetësisë tregojnë se me miliona njerëz gjatë vitit vdesin si shkak I duhanit. Dhe nëse edhe ky fakt nuk është argument I mjaftueshëm për zotat e mendjes, për ata që logjikojnë dhe analizojnë, nuk e di se çfarë fakti duhet të sjellim atij. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ka ndaluar nga do thotë kilu el qal wa kathrat es sual, ka thashë se themet pyetjet e shumta uan I dhaat il mal dhe nga hargjimi pasuris kot. Dhe pa të shemë se hargjimi pasuris në duan është hargjim kot pa vler, ma dhe është një hargjim e një pasuris të madhe për gjithat kota, po ta kishim menagjuar minat pasuri, dhe ndërtonim shkolla, dhe ndërtonim rrug, dhe ndërtonim sistem kanalizimi dhe ujësjeli, ma dhe ndërtonim gjamia dhe vendet të ndryshme. Këtu në shkup në e kemi një shemë të një gjamis që e ka emi të nësës, dhe si pas tregimeve të muslimanëve të këtij vendi tregojnë se ajo xhami është ndërtuar për shkak se një njeri e ka praktikuar duhanin dhe parat që ka harxhuar duhan I ka kursi dhe pastaj ka ndërtuar një xhami. Do të edhe na nëse e bëjmë një fushatë dhe një kampanjë që praktikuar duhanin dhe ato parë në vend se të harxhojmë duhan, të harxhojmë gjëra tjera, padyshim se do të ishte një aksion I mirë. Mjafton për fakteve që tani edhe në vetë pakot e duhanit e kanë bërë detyrë dhe obligim. Do të të gjithë organizatat botnore që të vëndohen shenja se duhani mbyt apo bilet që është edhe ma e keqe se kjo të vëndojnë fotografi të pasojave të këqia të rrezikshme të duhanit argumentet fetare edhe ato shëndetësore edhe ato nga realitetin nëse nuk mjaftojnë për të praktikuar duhanin atër ti nuk je duke në ndëgju me vëmendje nuk je duke logiku dhe analizu me vëmendje nuk të duhanin nuk shkon më abeti nesër ka melon pas 5 jave ka melon. Nëse je vur, nëse je I vendosur, nëse je I bindur se kjo është e keqe, e dëmshme, atëherë që tani largohu prej duhanit. Vendose më një herë praktikisë dhe kompenzoj atë me vepra të mira, me dhikr Allahu dhul xhelal, me lexim të Kur'anit, me agjërim të anëtejtë, apo një ditë po një ditë jo, me namaz natë, mos flasi për farzët. Edhe angazhoj veten me sport, angazhoj veten me ecje, angazhoj veten me gjëra të tjera fizike. Që të largon për duhanit. Normalisht për gjërave që ndihmon me largon për duhanit është ndryshe shënin. Mosrim ata njerëz që pinë, spaku deri stabilizohesh ti, dhe të forcohesh në mos pirjen e duhanit. E lusim Allahun dhul xhelal që gjithë besimtarët, kudo që janë ata, të mbron nga ky ves, të mbron nga ky e keqe, e cila është e keqe për fenë e tyre, për shëndetin e tyre dhe për xhepin e tyre. E lusim Allahun dhul xhelal që na mëson të jemi të vendosur në praktikën për duhanit dhe do të vazhdojmë në vepra të mira. Dhe një argument për ata që thonë se s'mundson e lë, gjatë kohë e pi. Kemi shumë raste të njerëzve që kanë pi 30 vjet, 40 edhe 50 vite. Dhe kur e kanë pasur se duhet ta lënë e kanë lënë. Pra ti që ke filluar 5 vjet apo 10, mos thuaj që gjatë kohë jam të pisën e lë.
por mundohu ta praktikosh duhanin dhe mos u merr me polemikat, mos lejo që shejtani me lut me ty me thon, po lënë batën e mohabet e kot, duhani të kënaq, nuk vdes secili pi duhanit, ka vdesin edhe pi gjërave tjetra njerëzshëm. Këto janë shembuj për me tregu se duhani është I keq, ama mjafton se ti me të e dëmton shëndetin tan dhe pasurinë tonë dhe familjen tonë. Mes tjerave që është mirë të përmenden, çka fiton duhanxhiu për kësaj? Mishde për atë I cili është I vendosur ta praktikosh. E para, fiton kënaqësinë e Allahut se është larguar nga një vepër e keqe. E dyta, e mbron shëndetin e tij, sepse largohet për një gjë që I shkakton dëmshën e tij. E treta, e ruan pasurinë e tij dhe nuk ka asgjë gjëra të kota. E katërta, do thotë ai e lan e shton atë në vepra të mira, pra ke mishde të mëdha ti o njeri që e ke vendosur me lon duhanin dhe me e braktis atë dhe me lon pas shpine. Mos mendo se kjo veprim dhe kjo hap dhe kjo qëndrim është gjë pa shpërblim. Për kundrazi, shpërblimit I ke në dunja dhe normalisht I ke ditën kurtarin para Allahut dhul gjelal. E lusim Allahut na e gjëra të mira në dunja në ahiret, na largon për të qijave dhe të na shpërblim me të mirat e tija dhe të na mbron vazhdimisht për veset e të ndryshme që